Këtë punim e filluam me partit e najtë rashëri, për shkollat e para Shqipe, ja kjo shkolla e para Shqipe në Kopëqi. Rënjët edukatës dhe të arsimin tonë kompëtar i tjerë që në lashtësin e heshme, me gjithat në historinë e shvillimit të shkollave Shqipe dhe të arsimin tonë kompëtar si pikonisje meret mësintoria e Korçës që filloj të punoj më 7 mars 1887. Me mësuesin e saj, Pandeli Sotiri, të cilin në pason, shkolla e Prizrenit në vitin 1889 me mësuesin Mati Logorecu. Hapja e shkollës me mësim në gjuhë shqipe ishte një ngjarje dhe një fitore e madhe për gjithë lëvizjen kombëtare. Po kështu i këndon edhe poeti shquar në Efrashëri duke thonë: "O vëllezër shqipëtar, gëzohuni që erdhi kjo ditë, kaqë mirë, kaqë mbar, na sjell të gjithë mirësi. Lumja ti, moj Korçë lule, që lem pas shoqet e tua, si trime në ballë usule, të paqin për jetë tua." Si pas një historiku, shkolla e parë Shqipe në rrethin e Pologut është hapur në vitin 1925 shkollë qendrore e Vëllezërit Frashëri, pastaj me disa shkolla periferike. Pas çlirimit të shkollës dhe hequr nga drejtori Urtalia Dili, Enver Bilali, Bilajn Zilfiqari, dhe sërish për vitit 1986-1991 nga Enver Bilali i zgjedhur me urdhër të strukturave komunale. Në vitin 1963, shkolla kishte 8 paralele, e cila mbante emrin Bajram Curi dhe ishte shkollë periferike shkollës qendrore Çete Filipovski Vrapçisht. Stave Materski e zëvendës drejtor, Muarem Zeqiri për gjegjës i shkollës, Shukri i Drizi, Gjelal Ademi dhe Femin Qazimi të gjithë mësues. Punëtorët e vitit 1963-64, grupi mësuesve të godina e shkollës. Nxënësi që mbaroni klasën e 4 në shkollën e Dobërdollit, klasën e 5 të vazhdoni në shkollën qendrore të Vrapçishtit, Çete Filipovski. Kështu ndolli deri në vitin 1965-66. Pas këtij viti, nxënësit vullnetarisht filluan klasat e larta, prej klasës së 5 deri të 8, të ndjekin në shkollën fillore Vëllezërit Frashëri në fshatin e Godinë. Arsimtarët e parë, të cilët mbaruan shkollën normale prej fshatit të Dobërdoll, ishin Nasir Qazimi, Nexhat Ismaili dhe Femin Qazimi. Pas tyre mbaruan Gjevat Haliti, Safet Ibrahimi, Isni Qemal Ismaili, Zudi Haliti, Jusuf Bilaimi, Selim Vehapi, Hakif Fejzullahu, Imer Fejzullahu, Setki Iseni. I gjithë këtij potencial arsimor punonte në shkollën e Dobërdollit dhe në atë qendrore në Negotin. Në fillim të punës të 8-vjeçares në Negotin, numri i nxënësve që nuk ndjekshin mësimin u zvogëlua shumë. Problemi ishte mos ndjekja e mësimin nga ana e vajzave, jo se ato nuk dëshironin, por botkuptimet e prindërve të tyre e bënin të vete. Për zhdukjen e kësaj bukurie, aktivitet të madh luajtën udhëheqësit e bashkësisë lokale të fshatrave Negotin, Dobërdoll, Senakos. Hajredin Neziri, kryetari bashkësisë lokale Negotin, Gafuri Saku, kryetari bashkësisë lokale Dobërdoll, Sefula Mustafi, nga fshati Senakos, Abdullah Abdullaj, drejtori i shtëpisë së kulturës në Negotin, Kurtali Adili, drejtori shkollës në Negotin, si dhe arsimtarët e shkollës qendrore në Negotin. Fjala e tyre dhe biseda rreth shkollimit ndikoi dhe filloi të rritet numri i nxënësve. Ishte një punë shumë e mirë dhe me harmoni në mes arsimtarëve dhe nxënësve, për rezultatet të lakmueshme si në mësim, ashtu edhe në aktivitetet të lira. Nevoja e fshatit për ndërtimin e një godine të re shkollore ishte e madhe. Nxënësit mësonin në lokali jo të mira, shfrytëzonin lokalet e ish kooperativës bujqësore Vraca të fshatit. Bashkësia lokale të Dobërdollit në programin e vetë për aksion të arshëm, kishte programin për ndërtimin e godinës së re shkollore. Kishte përgatitur vendin si dhe burimet e financimit të ndërtimit të godinës shkollore. E gjithë kjo përgatitje u finalizua në fund të vitit 1976, ku ishin të njoftuar të gjithë banorët e fshatit.
arsimtarët të klasave të larta 1974-75. Gjatë punës arsimtarët bisedoni, ka shumë sues dhe nxënës, por për mungesë të lokalit ishin të detyruar të udhëtoni. Pra, duhet të angazhuar me strukturat e fshatit të mirët aktivitet për ndërtimin e një godine të re të fillojnë edhe klasit e larta në Dëbërdol. Nuk mungoj e aktivitet i bashkësis lokale të fshatit Dëbërdol me në krye gafuri sakun, kështu që në vitin shkollon 1974-75 u bë regullimi i disa klasëve dhe nxënësit e vazhduan mësimin në fshatin Dëbërdol. Prej klasës së parë deri të tetë, ka dy paralele, gjithësin 16 paralele. Aksioni u prafua me vullnet të madh nga banorët të fshatit, si dhe po kërkesa në nivel komunal. Nisjen e ndërtimin e pranoi me pezan Çerkezi, sekretari i Ministrisë së Arsimit Gostivar. Kuvendi komunal pranoi dhe dha vendim që më 18 nëntor 1980 të fillohet ndërtimi i godinës së re shkollore. Trupi arsimor viti 1976-77. Marja e lajmit për ndërtimin e godinës së re gëzoi të gjithë banorët të fshatit, e sidomos trupin arsimor dhe nxënësit. Bashkësia lokale në fillim të shtatorit të vitit 1980 bëri zgjedhje në komisionin për ndërtim prej 9 anëtarëve të këshillit. Gafuri Saku kryetar, Femiqa Azimi sekretar, Arif Kadini arkëtar, Muharrem Ademi, Xhevair Osmani, Nasir Qazimi, Shakir Hamiti, Shaban Gjeladini dhe Bajram Emshiu, të gjithë anëta. Realizimi i projektit për ndërtimin e godinës shkollore më 18 nëntor 1980 u hudh gurë themeli. Nxënësit dhe arsimtarët gëzimin e tyre e paraqitën me një program kulturo-artistik para të pranishmëve. Ndërtimi i godinës së re fillon nga dalë të ndërtohet. Për ndimesën e madhe, duhet të përmendit bashkësia lokale me në kryu kryetari Nair Kamerin, si dhe arsindashësit Sabit Jakupi, Islam Demiri, punuar në këtë aksion për ndërtimin e shkollës. Propozimi i emrit të shkollës ka qenë temë në vete, ku si e mëri parë ishte Bajram Curi, jeta e re, dhe pas disa diskutimeve u zgjodh një fjalë me kuptim të gjerë në çdo lëmi e sidomos në arsim Johana. Më 1 shtator 1986, mësimi filloi në lokalet e reja, si në Dëbërdol, ashtu edhe në Toplic, të cilat ishin shkolla periferike të shkollës qendrore të fshatit Negotin. Në shkollën e Dëbërdolit, përgjegjës u emërua Safet Ibrahimi, kurse në Toplic, Sadri Bajrami, të dy arsimtar me përvojë. Puna filloi të shkojnë barë, si dhe numri i nxënësve të rritej. Pritja e një safirve me rastin e hapjes së godinës së re shkollore, 25 maj 1986. Ajet Kamberi, kryetari bashkësisë lokale Dëbërdol, Femiq Azimi, arsimtar, Muharrem Ademi, sekretar, Rizvan Saliu, kryetari shoqatës së luftërave, Hakim Fezullaj, inspektor, Xhevair Osmani, referent për punë komunale, Isen Musliu, inspektor në Titov, Milajm Zilfiqari, drejtori shkollës në Negotin, mysafirët, Mustafa Akushevski, sekretari Komitetit Komunal Gostivar, Latif Latifi, drejtori Gjimnazit Gostivar. Hapja solemne e godinës shkollore në fshatin Dëbërdol, 25 maj 1986. Leximi i referatit me rastin e lëshimit të godinës së re shkollore nga arsimtari Femiq Azimi, 25 maj 1986. Për ndimesën e madhe, duhet të përmenden arsimtarët e parë të shkollës, të cilët punuan për rregullimin e oborrit të shkollës. Në vitin 1991 është mobilizuar shkolla fillore. Ky një vendim nga Kuvendi Komunal në Gostivar për shkollën në Dëbërdol dhe Gradec. Gëzimi i madh për të gjithë të punësuarit.
Këshilli I shkollës qendrore caktoi një mbledhje për zgjedhjen e udhëheqësisë. Si drejtues shkolle në Dobërdon, u zgjodh profesori Hazir Sinani, I cili punoi dhe kishte suksese në punën e tij. Pas 6 muajve, u zgjodh këshilli drejtues si drejtoru e mbruar simtari Femi Qazemi, I cili mori mandatin e parë për 5 vite. Mandatin e dytë për drejtor e mori profesori Rezak Jakupi. Për shkollën Jehona, dëgjoheshin fjalë të mira në përgjithësi. Kujtim trupi arsimor, 1991-1992. Kolektivi I shkollës në vitin 1995, arsimtarët e ciklit të lartë dhe të ulët. Arsimtarët e shkollës periferike të plitë 15 maj 1995. Mandatin e tretë të drejtorit e mori profesori Gjus Shqipe Enver Hasani, I cili në detyrën e tij të suksesshme, së bashku me këshillin drejtues, bëri kërkesë për ndryshimin e emrit të shkollës nga Jehona në Salilisti. Pas shumë përpjekjeve për ndryshimin e emrit të shkollës, u plotësua dëshira e kolektivit dhe banorëve të fshatit. Dobërdon, e cila deri më tani mbante emrin Jehona, viti 2005-2006. Ku drejtori në këtë vit shkollor ishte profesor Mahir Arslani. Tani do të ketë emrin e të parit të arsimuar të kualifikuar për mësues në vitin 1942 në Prishtinë, Sali Lisi, I cili njihet si një ndër veprimtarët më të shquar të periudhës pas luftës së dytë botërore për çështjen kombëtare. Sali Lisi, I lindur në 15 korik të vitit 1923 në fshatin Dobërdon, ndërsa ndroi jetë në 17 prill të vitit 1969 në Gostiva. Për urimi e emrit të ri të shkollës viti 2005-2006, zbulimin e përmendorës e bën mësuesi Nexhat Ismaili dhe vajza Hasbie Lisi. Udhëheqësia e shkollës fillore Sali Lisi, Dobërdon dhe të vitë. Drejtori shkollës Mahir Arslani, dërsa zëvendës drejtor Safet Ibrahim. Urime e emri. Në përurim të emrit ishin prezent vajzat e kryshtarit të arsimit Sali Lisi. Patronati I shkollës me 17 prill të vitit 2006. Profesioni I mësuesit është I shenjtë. Ti kujtojmë veteranët e arsimit, të cilët punuan me shpirt për arsimimin e të rinjëve. Nebie Dobu Ibrahimi, Festime Ademi, Nexhat Ismaili, Isni Qemali Ismaili, Naile Iseini, Setke Iseni, Nasir Qazimi, Sadri Bajrami, Zaim Beqiri, Femi Qazimi, Safet Ibrahimi, Gjevat Haliti, Shaban Gjeladini, Adem Sulejmani, Kadri Kadriu, Gjevrije Mustafaj, Jusuf Bilaimi, Izlifete Ali Asani, Alisan Osmani, Sanije Gjelili, Selim Veabi, Nafi Jashari, Sinan Sinani, Selvije Dervishi Emini, Nehat Osmani. Në vitin shkollor 2006-2007, detyrën e drejtorit e mori arsimtari Jakup Arslani. Në vitin shkollor 2010-2011-2015, punën e drejtuesit të shkollës e kishte profesoresha Lavdime Ismaili. Në vitin shkollor 2015-2016, punën e drejtorit e mori drejtori